Zoti Demo, ju përshëndes. Përshëndetje. Gjatë fushatës... Unë kam pamje me të ndrejtën, po gjithsesi besoj që do merrni vesh me fjalë. Më thuaj. Të falenderoj. Gjatë fushatës së 2019-s, mbaj mend që një nga fokuset tuaja më të rëndësishme në kryerjen e fushatës elektorale ishte pikërisht paketa turistike e qytetit të Beratit, të ndryshe e qytetit të 1:1 dritareve, por nga ana tjetër edhe bypassi. A do të vijoj të jetë edhe në këtë fushatë elektorale për të kërkuar Beratësve një mandat të dytë në krye të bashkisë Berat, çështja e turizmit në fokusin tuaj? Tani, për një qytet si Berati, nuk mundet kurrësi mos të flasësh për turizmin. Kuptohet që një ndër shtyllat kryesore të zhvillimit të qëndrueshëm ekonomik, në fakt jo vetëm Beratit, por të gjithë rajonit ku shtrihet gjithë qarku Beratit, është absolutisht turizmi. Dhe ne jemi me fat me të drejtën që Berati, për shkak të trashëgimisë kulturore që ka dhe gjithçka mbart nga pikpamja e asaj çfarë ka lënë para arsit tan, ka një shtrat shumë të shëndetshëm për ta zhvilluar këtë sektor në mënyrë të jashtëzakonshme nga pikpamja e rritjes, por në të njëjtën kohë edhe të qëndrueshme. Dhe në fakt, nuk është problemi që unë duhet ta kem si një nga çështjet kryesore, sepse patjetër puna për turizmin është një punë e cila duhet vazhdojë çdo ditë, nuk është një gjë që ndalet dhe ti ja rin, por ajo është një gjë që ne duhet përmirësojmë ja gjithë kohës. Po ajo që më vjen mirë është që nëse ne referohemi çfarë është bërë gjatë 4 viteve të fundit, ne kemi transformim rrojësor të paketës turistike të Beratit. Dhe për shembull, një nga statistikat më të qarta për këtë është numri i turistëve. Nëse në 2019-ën që mbahej si viti më i mirë për Beratin, ka qenë diku te 210.000 turistë, ndërkohë për vitin 2022 ne kaluam shifrën e 400.000 turistëve. Dhe kjo në vetvete është një tregues se sa shpejt po zhvillohet ky sektor. Nëse ne i referohemi asaj çfarë për mua është akoma dhe më e rëndësishme se sa thjesht shifrat e turistëve që vinë, për mua një nga parametrat kryesorë për zhvillimin e turizmit është besimi që kanë si përmarsit lokal, por jo vetëm në këtë sektor, dhe ata e tregojnë besimin e tyre te kjo histori suksesi që po ndodh në Berat, pikërisht në investimet që ndodhin në këtë sektor. Dhe nëse ne i referohemi sot situatës të investimeve në qytet për sektorin e turizmit, më lejoni t'ju jap vetëm disa shifra. Së pari, ne kemi mbi 30 hotele të reja që janë duke u ndërtuar sot në qytet. Ne kemi disa bujtina që rrethina të qytetit janë duke përfunduar. Ne kemi sot një tregus që na bën neve optimist për atë çfarë kemi bërë me investimet publike, sepse investimet publike në vetvete nëse realizohen, por ato nuk ndiqen nga investimet private, e kanë kthimin e tyre shumë gadalt, mos e themi që nuk e kanë asnjëherë. Por ajo çfarë ne kemi vënë re, ky bum investimesh publike në qytet, tashmë ndiqet nga të dhënat që kemi nga banka niveli 2, mbi 65% e kredive që merret sot në banka niveli 2 në Berat janë të fokusuar në sektorin e turizmit. Kjo tregon qartazi gjithë energji që është duke u çliruar për këtë sektor, i cili patjetër prek një zinxhir të tërë të aktiviteteve ekonomike në qytet, dhe un jam besim plot që turizmi në Berat këtë vit do të jetë akoma dhe më i mirë. Ne kemi shifra, me thënë drejtën, pak edhe deri diku, nuk e quaj shqetësuese, por na bëjnë pak më të kujdesshëm, sepse tremujori i parë i 23-shit në krahasim me tremujorin e parë të 22-shit ka një rritje të jashtëzakonshme dyshifrore, po shkon në shifra gati 40-50%. Dhe ajo që mua më shqetëson është sa i përgatitur do të jetë qyteti në fakt që të presi fluksin e turistëve qytet. Nuk bëhet më fjalë tashmë për paketën, sepse Berati tashmë ka një paketë të konsoliduar, ne këtë e kemi realizuar falë një sër konsulentësh të cilët ne kemi pasur mundësinë që t'i kemi në Berat. Një pjesë e tyre ka qenë financuar nga Banka Botërore, një pjesë e tyre ka qenë financuar nga Berzhi, por të gjithë bashkë me gjithë aktorët lokal ne kemi ndërtuar një paketë që tashmë po merr formën e vet, dhe unë jam i bindur që Berati, viti Beratit do të jetë 2024. Në 2024 ne do kemi një qytet i cili një pjesë mirë të investimeve që janë hapur tashmë në gjithë gjatësinë e vetë do të përfundojnë, dhe besoj që ne futemi në 24 në një fazë maturimit paketës turistike, ku ne duhet të përqendrohemi tek ruajtja e standardeve, përmirësimi i cilësisë së tyre nga viti në vit, dhe patjetër një sfidë e madhe do t'i mburim me njerëzor.
Jo më kote nisa me turizmin, për ashko sa të gjithë në këtë harkun kohor të viteve të fundit artikuj të ndryshëm të medjave prestigjose, ndërkombëtari i kanë kushtuar artikuj shumë të rëndësishëm Beratit edhe faktit që turistët kënaqen e tje me gjithë paketën turistike. Por nga na tjetër, cilat... Po më falë vetëm një gjithë, lutem, kjo nuk është rasi. Pa tjetër. Sepse Berati këtu ka qënë, jo 30 vjetë, po këtu ka qënë 2400 vjetë. Nuk është rasi që në 2 vitet e fundit, ne kemi pasur fatin që të presim qytet gazetarët nga më të mirë njohur në fushën e turizmit, ku ata kanë eksploruar qytetin e Beratit me gjithë potencialin e vetë, në, jo vetëm thjesht në atë që është trashëgimia kulturore, por mbi të gjitha dhe atë çfarë ofron kjo kurore magjishme e natyrës që rrethon qytetin e Beratit. Dhe ajo çfarë unë ndiem krenar me thënë drejtën është që sot niveli Beratit është rritur në krahasim me para 4 vitesh. Qyteti sot perceptohet krejt ndryshe, jo vetëm nga të huaj, jo vetëm atë vizitojnë qytetin, por unë jam i bindur edhe brenda vendit, edhe në Tiranë. Berati sot flitet më shumë, Berati sot flitet si një mundësi për të vizituar, Berati sot flitet si një mundësi që mund kalohet një gjysmë dite apo të kalohet një weekend. Dhe kjo fatkesisht nuk ka qenë. Dhe më lejoni t'ju jap vetëm një të dhënë tjetër. Në 2022-shin është viti i parë që hotelet në Berat nuk kanë mbyllur në dimër. Ka qenë një traditë po e quaj fatkeqe për qytetin, që hotelet nga muaj nëntor deri në muajin mars, në Berat, pjesa më e madhe tyre mbylleshe dhe ti kishe vetëm një, dy alternativa. Në fakt, viti 2022, asnjë hotel në qytetin e Beratit nuk ka mbyllur. Dhe kjo ka qenë falë që ne dhe atë periudhë që e kemi periudhën, po e quaj deri diku më të dobët nga pikpamja e vizitorve, që është periudha e dimrit, por këtë vit ne patëm fatin që patëm me mira vizitor vendas, për shkak të aktiviteteve që kishim qytet, duke filluar me festivalin e verës, me aktivitetet e fund vitit e tjerë me radhë. Ky vit ka qenë viti i parë ku i gjithë sektori turizmi, me thënë drejtën, 12 muaj ka qenë në shërbim të vizitorve, ka qenë në shërbim të atyre të cilët kanë dashur të eksplorojnë apo të vizitojnë qytetin e Beratit. Dhe nuk është rasti që Berati përmendet sot, sepse nëse ne i lëmë gjërat shumë, besoj që nuk ka më nevojë as për bashki, as për qeveri, as për dhe gjërat ndodhin vetë, por gjërat nuk mund të ndodhin vetë. Dhe sot qyteti është në një pikë që ne jemi shumë krenar, jo vetëm për atë që ofrojmë për turistët, por mbi të gjitha ne jemi shumë krenar për ofrën cilësor që kemi bërë në shërbime ndaj qytetarëve. Gjithsesi, Zoti Demo, të gjithë ne e dim që për të arritur një turizëm të mirë dhe me kapacitete për të qenë pse jo koshtrira gjatë 12 muajve të vitit, sikurse ju artikuloni për vitin 2022, do të duhet edhe një bazë mbështetëse infrastrukturore, por edhe të tjera. Cilat janë tre prioritetet e tjera që ju keni ndërmarrë për të kërkuar votën Beratasve për herë të dytë? Shiko, në mënyrë absolute është totalisht e vërtet që të kesh një sektor të shëndetshëm aq më shumë kur ne flasim për rritje me shifra dy shifrore, në fakt ne nuk mund të flasim thjesht për mirësim infrastrukture, por në fakt ne duhet të flasim për krijimin e infrastrukturës që të arrijë që të mirëpresin, thonjza, këtë numër në rritje të turistëve. Ne duhet të ndërtojmë qytet një infrastrukturë për 5, 10, 15, 20 vjet të ardhshme. Ne nuk mund ta shikojmë qytetin si një nevojë që sot dikush nuk ka ku lë makinën dhe thjesht ja zgjidhim hallin atij dhe pastaj pas 5 vjetësh apo 10 vjetësh fillojmë të kuajmë kokën. Ajo çfarë ne munduar të bëjmë Beratin, në fakt është që ne po mundohemi që brenda qendrës së pari, ku kemi edhe përqendrimin më të madh turistëve, ne po mundohemi që të kemi një rehabilitim total të gjithë qendrës së qytetit. Dhe un jam shumë krenar të them që sot Gorica është një lagje e cila është në përfundim, por inovohet e gjitha, që është një ndër lagjet më të vizituara në Berat. Sot Mangalemi është pothuajse i përfunduar, i gjithë Mangalemi është rinovuar, duke filluar nga infrastruktura nëntoksore, duke filluar me ndriçimin, gjithë sokakët, fasada e tjerë me radhë. Qose ne flasim sot për një shesh të ri që i është shtuar qytetit, që njerëzit kanë mundësi të ndryshme përqendruar brenda qendrës, jo të gjithë përqendrohen pedonale. Ne kemi sheshin pranë portës së Pashait, i cili është në këmbët e Mangalemit, që është një ndër sheshet, më besoni, dhe jam i bindur dhe kur ju ta vizitoni dhe ta shikoni që është një ndër sheshet më të bukura në Shqipëri, i cili ka krijuar një pik takimi për vizitorët cilët vinë dhe duan të eksplorojnë qytetin shumë të rëndësishme. Dhe jam i bindur që ai do të jetë një sheshet do i fali shumë dashuri jo vetëm vizitorëve por dhe Beratasve. Nëse ne flasim për gjithë aksin në qendër qytetit të rrugës Antipatreja, ne po e kthejmë atë në origjinën e vet. Ai po bëhet me kaldrëm,
në mënyrë që ne t'i kthemi identitetin që ka pasur qyteti. Ne po bëjmë një shesh tjetër. Ky është një shesh i dytë që i shtohet qytetit, që është e ish agjencia që ka qenë një parkim rrumpallu ta quaj unë, që makinat thjesht parkonin aty pothuajse njëra mbi tjetrën, mund qendër të qytetit, mund zemër qytetit. Midis dy objekteve të kultit shumë të rëndësishme për treguar bashkëtesën fetare që ne kemi në Berat, ku ne kemi katedralen qytetit dhe xhamin plum, që është një xhamit më të vjetra qytetit. I gjithë ky shesh tashmë po rehabilitohet dhe po kthehet, po i kthehet komsorve, po i kthehet turizve, po i kthehet fëmijëve të zonës së Tiemerall. Nëse ne flasim për problemin e aksesit të qytetit, ne tashmë kemi përfituar dy bypasse, bypassi i vogël në hyrje të qytetit dhe bypassi në veri të qytetit, të cilat janë dy vepra madhore që e kanë rrëzuar atë shprehen që ne përdorim ne si Beratas, thoshim Berati ka vetëm një rrugë, sepse kishte vetëm një rrugë për të hyrë dhe për të dalë në qytet, kishte vetëm një alternativë. Sot nuk është më kjo situatë. Kemi opsione të ndryshme për të lëvizur dhe për të aksesuar qytetin. Në qendër të qytetit ne kemi filluar dhe besoj këtë javë ne hapim parkimin e qytetit, 200 vende parkim në toksor, i cili mundson gjithë turistëve, por dhe Beratasve të cilët vizitojnë qendrën e qytetit, të parkojnë aty brenda gjithë komunitetit dhe të rinë në pedonale apo të eksplorojnë në lagjet muzeale. Ne kemi përfunduar rrugën e Kalas, e cila ishte një rrugë që më tepër ngjante si një shteg për dhi se sa për rrugë për makina, dhe që ishte një rrugë e cila një pjesë e mirë e agjencive turistike në Shqipëri nuk i sillën më turistën në Berat, sepse ishte e listuar si një rrugë me rrezikshmëri të lartë për turistët dhe ku dy autobuza nuk shkëmbeheshin bashkë. Sot është një realitet krejt tjetër. Unë mund të rit flasu gjatë me shumë gjëra që kemi bërë, me shumë gjëra që banorët po i shikojnë sot që po përfundojnë apo me shumë gjëra të cilat ata i shkelin çdo ditë. Por mos harojmë përmirësimin e shërbimeve në qytet. Berati në vitin 2022 për herë të parë në gjithë historinë e vet ka 24 orë ujë të pishëm. Dhe kjo nuk është një gjë e parëndësishme për sektorin e turizmit. Jo vetëm për eksilsin e të qytetarëve, por ne nuk mund të pretendojmë që të kemi hotele, bujtina e tjerë, dhe t'i lëmë ata në mëshirë të fatit që të gjejnë zgjidhje vetë për ujin e pishëm, për energjinë e tjerë me radhë. Dhe unë besoj që është një, ne jemi duke ndërtuar një puzzle shumë të madh për sa i përket Beratit të 10-15 viteve të ardhshme. Dhe ne kemi filluar me një ritëm të jashtëzakonshëm. Në 3 vite investimet që kanë ndodhur në Berat janë më të mëdha se investimet që kanë ndodhur në Berat në 30 vitet e fundit. Këtë e thon shifrat, nuk e them unë. Bashkia e Beratit ka arritur si institucion vendor të jetë i pari në vend për sa i përket thithjes së investimeve nga donatorët. Ne jemi bashkia numër 1 për projektet që kemi të mbështetur nga donatorët në Shqipëri, krahasim me gjitha bashkitë e tjera. Ne kemi pothuajse çdo institucion ndërkombëtar, çdo donator që funksionon në Shqipëri. Ne kemi sot prezent Berat me projekte që fillojnë nga ato të vogla, ku ta di unë 100, 200 euro deri projekte që shkojnë 10 milionë euro. Dhe kjo është një gjë e cila mua më jep një lloj sigurie për atë çfarë ne në fakt jemi duke bërë për sa i përket asaj çfarë do të ndodhë në Berat në vitin 2024-25, sepse duhet të kuptojmë sot bashkia që ne jemi në vitin 2023 nuk po punon më çfarë do ndodhi në 23-shin nga pikpamja e investimit. E kuptoj. Sepse gjithë ata që merren me këtë punë e din shumë mirë. Ajo çfarë ne bëjmë sot janë investimet që fillojnë në 24-25. Gjithmonë puna që bëhet në një vit, po e quaj buxhetor, është në fakt për investimet që do të vinë në Berat në vitin pasardhës. Dhe unë këtë fushat kam zgjedhur mos të dal me premtime. Dhe pavarësisht se kam shumë informacione për çfarë do ndodhi në Berat, unë di vetëm një gjë. Ajo çfarë ne kemi bërë, që është e jashtëzakonshme dhe gjithë qytetarët këtë gjë e kuptojnë. Unë e kuptoj që ka neilist, unë e kuptoj që ka njerëz për retorikë politike, mundohen të thonë gjithçka që kjo funksionon, ajo s'bën e tjera. Po unë jam po ashtu shumë koshent që problemet 30 vjeçare nuk mund të zgjidhen në 3 vjet. Dhe unë jam i bindur që cili do të jetë në këtë bashki sot apo pas 100 vitesh, do ketë shumë punë për të bërë. Bashkia është një shtëpi e madhe, e cila gjërat të cilët duhen përmirësuar, apo ato të cilat prishen dhe duhen rregulluar, apo ato të cilat duhen për të zgjeruar kapacitetin e shtëpisë, janë një sfidë e përhershme. Por një gjë është e sigurt, ne kemi thyer ciklin e letargjisë që kishte rënë qyteti. Ne kemi thyer ato mitet që Berati nuk bëhet, ne kemi thyer ato mitet që Berati është xhep. Ne kemi kthyer shpresën të shumë investitorë në këtë qytet. Ne kemi kthyer besimin të shumë qytetarë që jeta e tyre mund të përmirësohet. Ne kemi ndërhyrë në lagje të cilat kishin 40-50 vjet që nuk kishin prekur. Ne kemi ndërhyrë në ato zona rurale të cilat e kishin humbur shpresën që atje mund të shkonte një makinë e vogël. Dhe unë
Mund t'ju përmend raste pa fund, rrugë Karkanjozit, rrugë Gjorovenit, etjere tjere, rrugë Dropunikut, rrugë Memiasit, rrugë Vilabishit e Tjemeral, por ajo çfarë mua më bëndë një mirë është që, në fakt, këto tre javë që kanë gjelur tashmë të fushatës, janë tre javë që, në fakt, për krimin e frymës fushatës, nuk mund ta krijosh tani. Unë jam i bindur që beratasit e kanë ndarë mendjen dhe janë qartë për qytetin e tyre dhe se si ai po ndryshon shumë më përpara datës 14 prill. Apo pikërisht, zoti Demon, nëse më lejoni, i paraprit pyetjes time të fundit, mendoni se do të jetë një garë e vështirë ajo e 14 maj, duke pasur parasysh që në zgjedhjet e shkuara nuk kishit përballë një kandidat në këtë garë. Në mundat e fundit. Unë nuk merrem fare me kandidatin që kam përballë, që jemi sinqert. Ai mund të zotëri respektuar, ka tasidën e vet, ka në një mënyrë ka jetën e vet. Unë di vetëm një gjë, unë këtë garë, çdo garë nuk ka garë thjesht e para. E dyta, unë mendoj që kjo garë për mua është një garë që thyen një cikël të gjatë në Berat. Për mua është një garë që e cila do të tregoj që në fakt puna vlen më shumë se fjalët. Është një garë e cila për mua duhet tregoj që Berati më në fund e shikon qartazi ku e ka drejtimin e vet, e shikon qartazi rrugtimin e vet dhe e shikon qartazi mënyrën se si qyteti mund të ndryshojë edhe në një periudhë të shkurtër. Kjo garë në fakt është një garë e cila ne kemi mundësin që të flasim me banorët jo vetëm për ato që kemi bërë, sepse ato që kemi bërë në fakt ne na i thon njerëzit ku i takojmë. Por mbi gjitha është një garë që ne i kërkojmë banorëve besimin, jo me fjalë për të thënë se çfarë ne do të bëjmë projektet më dha, sepse unë mund të flas këtu nga mëngjesi në darkë se si Berati mund të transformohet. Por ne kemi mundësi që flasim me qytetarët për t'i treguar atyre, nëse ata realisht e kanë kuptuar që bashkia sot funksionon krejt ndryshe nga çfarë funksionuar më përpara, që bashkia sot është shumë më e fokusuar për hallet e qytetit, që bashkia sot e bën këtë punë me shumë dashuri për Beratin, që bashkia sot e bën të gjithë atë çfarë duhet kemi në këtë qytet, e cila na ka munguar gjatë 30 viteve të fundit, e bën në mënyrë të përgjegjshme dhe mbi gjitha duke pasur në fokus qytetarin. Okay. Dhe nëse qytetarët këtë gjë e kanë kuptuar, atëherë patjetër ata bashkë me ne do bëjnë ndryshimin e madh që do vinë Berat në vitet pasardhse. Dhe unë jam i bindur që Berat nuk flitet fare për fitore. Por gara është e vështirë sepse ne duhet marrim një rezultat historik për treguar që realisht puna vlen më shumë se sa fjalët apo se sa neilizmi. Faleminderit shumë zoti Demo. Faleminderit juve.